kryerna me muzikë, që 3 vjetë e fundit, jam shumë ma aktiv, edhe besoj që kom shumë sane me dhëmë prej vitës. Bashkëpunova dhe me artista jashtë studios, siç është Meritan Ademi, Keno, etj. Ka shumë producenta të mirë, që e bojnë punën shumë mirë, po nuk isha dashur me veçuna jashtë. Vështirë nëse punon me qef, po nëse se punon me qef, si kjo si çdo punë tjetër është e vështirë. Punoni se ja vlen, njek në ëndrën e ju, edhe shumë suksese në jetë.